Laqirat pak valedikhamne e televizijake Syri. Siama në javër të termini ta javër tema ano ramje misjako gjithdi petumenca ano kranja televizijako Syri. Ano kava masek dëndili nota vash o bishtojekto mai kajsito o lumjako dive vash o kulturako diverziteti. Numai se sole kergjol butja ni Kosova vash o pikodoipe vash o promovipe diverzitetesko ani Kosova numai sode keren vi o institucije Bajraven piro avazo vaj vazden piro avazo vash akava tema numai janë javërin reg sode keren butjol civino amalipe vash o promovipe kulturako diverziteti ka vekera diviani amarist javëruni tema e misjako gjithdi petumenca ka e vasha kaya tema si jam inkarde ini musafirja në studio. Kovasi o talo shëruno ministri e kulturako taj terne taj sportja orajo Sejnur Vërshal, orajo Lendriçeli kovasi to aktivisti kotar o komuniteti egjiptian, numaj si jamin vjek musafiri ka isa njek studi paski vizita anja Marigja Kovaci komuna ka si orajo Rami Hadroj kotar organizacija vish këpuset e mia kotar i Tirana. Numai vashu se bepi kai dui musafiri anai vakeren tai janen te vakeren i Romani Cib, ameni misia ka pirava po dui cibja pe Romani tai Albani Cib, vash o akava respekti e musafirengo. Laqirat, mirë mbroma dhe faleminderit shumë që jeni sot pjesë e emisioni Gjithdi Petumenca. Përshëndetje. Laqirat, të mësas të vash Karipe. Rajo Vërshal, të men si jena kana tala shërënu ministri vash kultura terne taj sportja. Kotar të maro fokusi sot dhe si mahat në kulturako diverziteti ani Kosova. Va, ove nësaste, mesin se në Vërshal të ministri, vashi kultura terne taj sporti, alëshardo kotar i partija LPRK, nasinum kandidati vash deputeti numaj kardirim toa kotor e ekzekutivesko, palo mangipet, hajtikipe, e mangipasko vasho javeripe, e politikune struktura, koha gjedive nasine koroma të pena, taj pje këto verde ndili e kultura e romenge koha gjeshek gjengjolla ka Roma, sine siolen e baro barvalipe kulturuno, taj sine e sentenca, kaj o Roma aqte gjivde para kultura. Aka vasine e justifikipe, soske akceptingum, hem gjanipe kaj sako e ver pashe palomare pa bishbesha si jamen politikune strukture, politikune gjene, politikune subjekte, në majni e kver në alam anu doh qalo lacho reprezentipe, gëndinava kaj akana alam e ka javër pudea, gëndinava kaj akana alam e ke javër konotacijat, ha alam e ke javër mangipa, kaj kava te fërdatele, so gëndinava kaj një anu ekto masik vet startingam o ekto bajakja. Bakera vash diverziteti, kote gjangjolla ka e një Kosova si ek baro barvalipe diverzitesko gjanipe ka i gjivdina verërut në komunitetja, pak i peka amen se mo Roma ashkaljet Egipta, se kotora ka lengo si të në Turkjo Bosnjaka, vajnë në Sërbja, si me një goranja koha dela ek mozaiko e Kosovake sarek tan bude kulturensar, bude qibjensar, taj ververut në shajipjensar, vashtove kotora kala kulturako. Gëndinava ka e Kosova si të jek misar në rajoni taj anë Europa sar të rrimë e komunitetin, mangipeja ka vaqeqek në itov qalano anë aspekti si jamen problemi anë ververut në digasteria në majkan Allah pedikipe sar sitov o generalit har sahitol në krisja vaj sahitol o të ripe anë ververut në suade gëndingolla kaj si jamen njek progresi leipeja pe godi kaj ini si jamek nevi rashta në tranzicija taj o komuniteton mahat në kotor e demokraciako taj e barvalipasko. Ove një saste, lëndret po e trajtojmë një tematik mjaft të rëndësishme që ka të bëj me promovimin e diverzitetit kulturor. Edhe vetë fakti mund të themi që edhe emisioni o njësotshëm po thuaj se rëndësinë e saj ka një lloj lëshmëri pasi që po flasim në dy gjuhë në atë gjuhën rome dhe në gjuhën shqipe. Nga këndvështrimi juaj si një aktivist idenë i komunitetit egjiptian, si e konceptoni diverzitetin kulturor dhe sa i rëndësishëm është diverziteti për shoqërinë tonë kosovare? Po, emra, faleminderit fillimisht për ftesën, po besoj që në këtë ditë Kosova qëndron me fat fillimisht, sepse është shtet multietnik dhe diversiteti qoftë në aspektin etnik, po edhe kulturor është i pasun dhe këta duhet me vlerësu gjithë ne dhe pse jo me promovu sa më shumë.
të marrë parasysh për pas mbështetjes që e parashet të janis prej aktit më të lartë juridik që është kushtetuta, na garanton një mundësi që nese sot dhe ta promovojmë atë sa ma mirë dhe sa ma shpesh mënyrë që t'i largojmë edhe para gjykimet fillimisht. Isha në këtu në 3 komunitetet Roma, Shkalie dhe Egjiptian, ndoshta shteti nuk ka bërë edhe po thuaj se shumë mjaftueshëm me shpjegu për kulturën posaçëm që kemi ne 3 komunitete ndoshta, mënyrë që të zbehen para gjykimet karshi të tjerëve për ato që janë mësuar na konceptu, vlen theksor që me punën që kemi bo vazhdimisht ndër vite, konsideroj që kjo i ka ndihmu si një hapësinë vetë mbështetësve në këtë drejtim që me jap ma shumë se sa duhet në këtë drejtim. Por fakti është që në gjendjen që po jetojmë momentalisht nuk kemi pa shumë mbështetje institucionale në këtë drejtim, për cilët duhet me qenë ABC-ja në këtë drejtim, por kemi pa ndoshta një mbështetje tjetër më të theksuar prej faktorit ndërkombëtar. Ne jemi mirënjohës padyshim, sepse faktori ndërkombëtar po mos ishte, ndoshta nuk ishim edhe pjesë e benefiteve që Kushtetuta e Republikës Kosovës na mundson, por kjo nuk nënkupton që shteti ynë nuk duhet punojnë në këtë drejtim, se tek e fundit faktori ndërkombëtar ka hap rrugën që sot me pas përfaqësues të komunitetit, në mënyrë që ata të ndikojnë që diversiteti të jetë më i promovuar në gjendjen tonë, dhe kjo besoj që është lehtë e mundshme moralizu, sepse fatmirësisht sot kemi edhe pjesë të ekzekutivit të Kosovës, përfaqësues që mbrojnë ndoshta në nivel më të thukt të drejtat e komuniteteve, e posaçërisht që të kemi një diversitet. Jemi me fat, ndoshta që sot do kemi edhe njërin prej zëvendës ministrave të kulturës që vije direkt nga fusha e artit e kulturës, edhe din kush më mirë se ky gjendjen se si duhet mu intervenu. Kjo duhet të konsiderohet një pasuni për gjithë shoqërinë, edhe po shpresoj që me pak më shumë vullnet politik të institucioneve tona, besoj që kjo ditë nuk do të mbetet vetëm ajo përcaktuar që është dita ndërkombëtare e diversitetit, po edhe do të kemi larmani të aktiviteteve edhe në ditë të tjera. Unë e them me theks të veçantë, nuk e di a guxoj me thonë fatmirësisht ose fatkeqësisht, kur të flasim për kulturën e posaçërisht për diversitetin mes këtyre 3 komuniteteve, jemi mësuar me i pa vetëm në ditë nacionale të tyre. Një gjë e tillë nuk guxon me ndodh, sepse jo vetëm 24 qershori, 8 prilli apo 15 shkurti janë ditë veçanta që duhet mu promovu kultura dhe identiteti i këtyre komuniteteve. Po pse jo mos jenë dhe aktivitete tjera që mujnë me konë përmes festivaleve e që kemi njerëz që mujnë mi promovu. Unë sot mora një informacion shumë të rëndësishëm prej zëvendës ministrit që disa figura kryesore të komunitetit rom që kanë kontribuar në fushën e letërsisë, artit, do të jenë pjesë e aktiviteteve memoriale për kujtimit për ta, e pse jo mos tjetë kjo tutje edhe për komunitetin egjiptian, për komunitetin ashkali, mënyrë që që plasojmë edhe t'ju japim hapësinë të gjithë tjerëve që nuk na dinë kulturën tonë dhe të kenë njëri më shumë në to. Do të ndalemi pak më shumë tek analiza e kësaj situate që vetëm sapo e potencove. Rami, ju jeni rom nga Shqipëria dhe keni ardhur për një vizitë për të mësuar nga praktikat e mira, mirë po dhe nga sfidat me të cilën ballafaqohen komunitetet Roma, Shkalie, Egjiptian në Kosovë. Si e komentoni çështjen e diversitetit kulturor nga këndvështrimi juaj përgjatë kësaj vizite që keni bërë në Kosovë, mirë po edhe nga eksperienca dhe përvoja juaj në Tiranë? Shumë faleminderit për ftesën, qoftë për vizitën studimore, por qoftë edhe për ftesën në studio. Ajo çfarë mua më ka bërë përshtypje gjithmonë është mënyra se si kultura të ndryshme sillen në Kosovë përpara njerëzve për t'u prezantuar atyre. Qoftë po e marr nga aktiviteti që ne sapo dolëm, unë e di që ai do jipet në media, po duke marrë parasysh dhe njerëzit që kalonin rrugës dhe shikonin, atyre u është prezantuar 3 kultura të ndryshme. Nuk e di se sa kultura kishte, mund të kishte pasur dhe nga kulturat serbe, bosnjaka apo të tjera, por ideja që këtu në Kosovë njerëzit marrin guximin të bëjnë një aktivitet të tillë në rrugë për t'ju prezantuar kultura të ndryshme, mua më ka bërë shumë përshtytje. Ne në Shqipëri kemi vetëm kulturën rome dhe kulturën egjiptiane, të cilat promovohen në këtë lloj mënyre, dhe më pëlqeu një fjalë zëvendës ministrit në takimin e sotëm kur tha që le të mos viktimizohemi me disa gjëra
duke i rikërkuar ata. Ajo çfarë ndodh në Shqipëri, ne kemi diversitet kulturor sepse ne kemi 12 minoritete në Shqipëri. Megjithatë, e gjithë media, e gjithë shoqëria dhe e gjithë qeveria është fokusuar duke në një farë mënyrë viktimizuar këto dy komunitete, komunitetin rom dhe komunitetin egjiptian. Gjë që unë nuk e kam parë të ndodhi në Shqipëri. Më vjen mirë kur Lendriti thotë që këta komunitete ne nuk kemi ashkali në Shqipëri, sa për informacion, nuk ka komunitete ashkali në Shqipëri. Këto komunitete nuk duhet të kujtohen vetëm në ditët e tyre. Megjithatë, unë e them me plot gojë, me ato çfarë kam ndjekur nga mediat kosovare apo edhe nga miqt, nga shokët e mi që kam në Kosovë, unë e bëj kompliment që ju jeni numër 1 në të gjitha, sepse ju mbani mend të gjitha datat, qoftë për të drejtat e fëmijëve, qoftë për të drejtat e njerëzit, dhe në aktivitetet e juaja i përfshini të gjitha minoritetet, të gjitha komunitetet. Unë mendoj që na i keni kaluar për sa i përket kësaj gjëje, nuk është se ne nuk e kemi diversitetin në Shqipëri, por duhet të bëjmë edhe pak më shumë punë për të arritur shkallën ku jeni. Reos vërshall vakeri lokataroj Lendriti vash o anglokrisja ka si mashkar o budëri komunitet janë Kosova. Sode Kerol Buti o kosovake institucije sar misali Ministria vash kultura tërën e taj sportja vash o aqhavipe ako shajte penave anglokrisja mashkar o haricun e komunitetja sar o mashkallin e Egjipçaj. Ove saste putver e amen Lendritejas jam një këndinipe e kemi një menim sinergjik të përbashkët edhe dalim për fushës i nara, më beti dalim për fushës përbashkët edhe dim problemet. Gjana problemja shuka. Këndipeja ka anglokrisipja, me gëndinava ka ishamin duj digastere e anglokrisipja, hito ka institucionalno, hem kova ini delole ajutipe kotaro partije, minoritarone partije kotaro mashkali të Egjiptasja, hem hitova kava ko hitov kustikunu kotar o dadalare. Me na gëndinava ka jek tik një foshna, kova na gjana soj o alav, pejorativno na alav, majupja gabel, ka të të rinullë në sako dive gjivdipe, sako dive në gjivdipe. A kava vela kotaro dadalarja, kola instalnjena kova anglokrisipë jase diskriminipe po akala çave ta kava valla kotor lenge divesko taj sjolën e distanca prekalla kava komunitetja. Peka pesova kargejnë Lendriti kaj çaçe hitove but sasto viran hitov diskutingolla but ver e neglijenca kotor institucije numaj manapete gënina da ver ku Anglia ka neglijenca ku institucije. Trana da ver amen sakana Roma ashkalie të Egjiptasja partije instalinja ma ke neglijenca ingaripea no dola tana na lache reprezentja suske da gver nova autokritikune da korkore vash amen te pena akala procesja kola bud ver çiveramen anona sasto niveli ande disave gjene kotar o Roma ashkalie të Egjiptasja mangipea kaj akate cidavasine kvast kaj amen nasiem sakana ano odola bersha 2000 ja inarsh, amen si jam nek progresja në aspekti eduki pasko sa Roma ashkalie të Egjiptasja, amen si jam kotor e biraj kanë organizacije ngo, taj maj sem në sogo ta kalengo ito, amen si jam kotor i një institucije ngo. Gëndipea ka akalat agorut në bersha i në institucije si ton kotor o maj lache gjene, lejpea pigodi pe ekto ver ullo jek ministro kotar o Egjiptas në komuniteti Raja Elbert Krasniqi, mora anavi pe sari partija sine pe ekto ver kotar o civilun në malipe, taj gëndinava ka jamen hari perdila mini godi vasho institucije taj o promovi pe e politika kotar o minoritetja, hito mahat në sogot kova ini të të rinla e minoritetengo gjivdipe. Pe akava gëndinava ka institucije, në malapet e biqala sa ka ver gjene anu institucije kova promovina o Roma o ashkalie të Egjiptasja. Ka vajto maj zijani amenge vash sebebi kaj amen ka na kadut e mapetova kotor e Kosovaka Republika ko te motava ini e Albanjengi, ini Turkengi kaj o Roma o ashkalie të Egjiptasja sjolen kapacitet të oven jektalo ministri, taj pe sekundarno ano alternativa të motava kaj o problematika në terenja ito në bud baro të malape jek inkuadripe taj aplikipe e verorutne formengo kova ano majlačo segmente ja kaj buti. Vakergem kaj o arti bud verdi kjolla kaj amen sa Roma të Egjiptasja gëndinava ka si Romano teatru në Egjip me nekëshe vajsi i në Lendriti mora malko të kërla kotër teatro taj qivin jek puqipe koba ver o romane liderja ale kotër të oven e performancengo
na janava koba versi namen moral uno pico de ipe, nu mai te avem te diche na mare drame. Akava i to Shajte pena kaj si to anglokrisja ini mashkaro komuniteti. definitivno od ova si, nu mai lajpe pigodi kaj amen te tringa makava anglokristipe. Shajte le para vakava ini ito ini jek kegum reagipe prekalo Facebook pandar bilo kotar e sartalo ministri, si nama jek beshipe akanute ministreja Albert Krasniqi kote pilam numa jek kafa taj o kritike kolalo kotar o buvla komuniteti belki Roma taj Egiptasha sine ekstravagantuno. Varse bepi kaj na ne dikle kaj jek Rom taj jek Egiptasi shajte beshen de pijen kave, varse bepi kaj ano kaj divers kamen siam amare problematike socioekonomike taj kulturune eduki paske si jek, ame na pena kaj si jek nume amare problematike hito njek. Akava ande amenge osom gjene kotar o politikune strukture kula kana nasiton, taj dende amenge jek te pena vek nashukaripe, kaj amen te trina pe amen de sar mamu i gjene sar dyshmajne ano akava aspekti, vash gjanipe kaj amen si amen o problematike ajni. Gënina kaj amen sar komunitetja Roma ashkaliet Egiptasja, musa jek vertova jek, ano ingaripe problematikengo po ano mai lačo niveli, taj te manga jek te omin jek mangipe kaj te javerina politika, procesune politike našte ovlaka jame te kritikina ame neke javore gjanipe kaj amare gjenë në tereni tonë në lačo niveli. Lëndret është diskutuar me Zavendësministrin mbi paragjykimet në mesin e komuniteteve. Si mund të themi nga këndvështrimi juaj, a ka ende paragjykime para se të dalim nga audienca shumic për komunitetet jo shumic në mesin e komuniteteve jo shumic dhe sa punohet në luftimin e këtyre paragjykimeve? Në fakt po, me shumë të drejtë e theksut, ndoshta kjo vije fatkeqësisht nuk e di aguzoj me shujt kështu nga subjektet politike që një farë mënyre e kanë infektu rinin, sepse shpesher rinin e shojnë vetëm vot. Unë nuk di që një subjekt politik i komuniteteve jo shumic i ka pa ma ndryshe, ose të paktën kanë bo përpjekje, po kanë bo përpjekje në ato fusha për cilën nuk kanë qenë kompetent. Për shembull, e thëmë plot gojë si shoqëni civile ndoshta, kur e shohim një subjekt politik i cili merret me kulturë, i cili merret me sport, i cili merret me fusha që nuk i takon si subjekt politik, sepse ata janë për me bo politika brenda Kuvendit Kosovës, e jo më i pa gjithësisht në këto hapësira, na si shoqëni civile çka duhet me bo. Do të thonë kjo është një diçka që e krijon e rrit paragjykimin fillimisht mes subjekteve politike dhe tash aktivistat shikohen vetëm me kanosht. Për shembull, nëse është i subjektit X apo Y nuk guxon më kon pjesë aktiviteteve të mia se ky po favorizon këtë përfaqësues politik. Pra, ky lloj pluralizëm politik që ka kriju subjekte të ndryshme politike, ndoshta në aspektin politik, kjo e tregon një konkurrencë të mirë në kuptimin filtrimit përfaqësuesit, po ka ndikuar negativisht tek trit për cilën koncepti politik nuk është shpjeguar si duhet. Dhe kjo ka ndikuar ndoshta që sot na edhe vetë trit e komuniteteve me qenë pak ma pasiv. Unë po du me marrë shembullin tim, siç edhe e dini, pothuajse një kohë gjatë kemi qenë kozë aktiv në fushën e kulturës, pothuajse qëllimisht e kemi bërë një pauzë, sepse kemi dashur me pa a ka vetë tash iniciativa për trive, cilën kanë qenë pjesë e subjekteve, çka tash mas zgjedhjeve, a mundin me pas aktivitete kulturore. Besoni ose jo, që 4 vitet e fundit unë nuk kom pa në aktivitet mirë, flas për komunën e Gjakovës, që është organizuar me vetë iniciativë trive, sepse ka përfundua interesi politik që i kanë absorbu një famnyre dhe i kanë pa vetëm si vota. Unë di shumë festivalet që kanë qenë iniciativë e vetë trive, e që sot nuk realizohen, ndërta dhe java egjiptiane, thëmë publikisht, nuk mundet më zhvillu një festival i cili mesin e saj durt i ka subjekti politike dhe dirigjon se si mu duk një aktivitet artistik, për shkak që me pas favore politike. Unë me automatizëm, e thëmë ndoshta edhe si një artist jo profesionist, po me ato që e komendu që duhet dukej, nuk më i me realizu një aktivitet kur ka ndikim politike dhe në këtë drejtim si ushqysi paragjykimeve mes komuniteteve, fillimisht janë subjektet politike, e pastaj mos thëmë komunitetet tjera që e shfrytëzojnë një mënyrë si diçka kur ju nuk i keni mirë punë mes veti, çka po pret një mbështetje prej nesh, ose
nuk gjej modalitet tjetër. E keni pa tash pa dash me politizu situatën se po flasim për një temë shumë të rëndësishëm. Kjo është pothuajse e njëjtë edhe në Kuvendin e Kosovës. Subjektet politike përfaqësuese nga radhët e komunitetit shihen vetëm si vot. Shihen si vot në për momente të rëndësishëm, me kriju qeverinë, me zgjedh presidentin, ku e diun me zgjedh me ndaj pozitë të rëndësishëm që i duhet shtetit, pra dikush që është i posa i favorizun, dhe nuk i kemi pas njëherë në çështje jetike, qysh e tha dhe zëvendës ministri për shembull, kur kush nuk është marrë deri me tash prej përfaqësuesve tanë politik për figurat kryesorë që vazhdimisht po shuhet emri i tyre. To ja nis prej, nëse flasim për komunitetin egjiptian, unë nuk e di që është marrë një iniciativë mu vlerësu puna dhe vepra e Hadi Bajramit, i cili ka dhënë shumë për kulturën, jo vetëm për komunitetin egjiptian, po në përgjithësi për Kosovën, ose edhe figura tjera për artin, ku ta dion edhe në çështje tjera për cilën kishim u krenu, edhe me pas një simbol që në të ardhmen edhe kurdo që të na vjen të paktën një delegacion që si ka ardhur prej Tiranës, me pas çka mi tregu. Ne po i tregojmë si shoqëri civile, po kur gjë zyrtare. Domethënë, në këtë drejtim po besoj që ka mjaftueshëm hapësinë për me punu, po e para që duhet me luftu është paragjykimet mes njëri tjetrit, si grupe etnike që po flasim për këto trijat, për cilën ballafaqohen me sfidën kryesore subjektin politik. Rami është diskutuar nga perspektiva e Kosovës mbi paragjykimet që janë përveç në mesin e komuniteteve dhe asaj majoritare, si qëndron situata në Shqipëri, sa ka paragjykime apo sa ka frymë të gjithëpërfshirjes apo të diverzitetit mes etnive të ndryshme? Për sa i përket paragjykimeve në Shqipëri, është vërtet një çështje shumë delikate. Ndoshta këtu në Kosovë juve keni shumë instrumenta, qoftë edhe përfaqësimi në politikë siç është zoti zëvendës ministër, ndërkohë që ne nuk e kemi. Ne kemi disa institucione, siç është Komisioneri kundër diskriminimit edhe Avokati i Popullit. Megjithatë vazhdon ende që nga klasat në shkollë ku fëmia lihet në bankë, në fundin e bankës sepse ai është me ngjyrë ose vjen nga komuniteti rom dhe egjiptian, deri nga mënyra se si ata refuzohen për të shërbyer në banka, në supermarkete apo edhe në institucione të tjera. Në fakt, ajo që nga eksperienca ime personale, unë vi shumë shpesh në Kosovë, në mision, dhe kam vënë re, ndoshta unë jam gabim, mund të flas ndryshe, por nuk jam diskriminuar për shkak të ngjyrës lëkurës në asnjë supermarket apo institucion në Kosovë. Njerëzit më kanë mirëpritur, më kanë respektuar, më kanë mirëpritur në një mënyrë sa që unë nuk e kam përshkruar dhe më është bërë Kosova si një dashuri për të ardhur, sepse nuk kam pasur diskriminim, nuk e di në shkallë institucionesh, nuk mund të flas sepse institucionet që ne kemi vizituar në vizitën e parë studimore vërtet na kanë pritur dhe na kanë dhënë shumë informacione, por po them në shkallën e përgjithshme në shoqëri ku ti del dhe shfaqesh edhe ke atë lidhjen tënde përballë, unë nuk kam parë ndonjëherë diskriminim në Kosovë. Rajo Vershall jek matni pe si to kaj të sikloven ini o qavore vash i barvali kultura prekal o shkollako literatura. Sot ngendine kaj si to mahatno kaj o qavora në shkolle të avolni shaipe kaj beraber e historiate kotara kaj sikloven vash albajo në komuniteti të sikloven ini vash o haricune komunitetja. Svako je ver pandrave bi bashkëtanët te debatnia se datumen jak argumenti ka kritikina e javërsfera. Varse bebi kaj bishbesh niso. Bishbesh niso, kao i to ik qaqipe. Bishbesh Roma ashkaljet e Egiptasja, super deputetja, perde, komuniteti si namen e talo ministrengo, komunitetin e zavens ministrave kena pas. Asë e gverna si namen e mangipe kaj o Roma, o Egiptasja, ashkaljet oven kotor e historiako, ja se edukat fletar ka pena doja libri, dova sikloipe. Soske gjedime në ullo? Soske mangovat e puqa soske në ullo. Gënipeja kaj amen, sar Kosovarja, sar Roma ashkaljet e Egiptasja, si namen jek progresja në aspekti e organizacjengo, si namen në jek aspekti në progresi eduki pasko, a kana si amen gjene kolla agonena fakultetja, masterja, doktorature vaj, ston kotora në organizacje
si ton kodora në institucije, na ne meno doa diskrimini pe koha po të singolla ka si ani Albania, amen si amen mai laço standarde të marrë problemi ito but koncis. Amen mangate javrinën e save segmentja, mangate omen gjene ano institucije te respektingo no krisja ko ito desh peshëll, ta akalla iton vashte javina. Na manga but, farso bi ka ine koso ito ani tranzisia, sto ne virashta numai si disa vësheke shajte i ngjarën si në po angle. Gëndinava akate malapete buvlara amarovaste e kutne butikeri pasko e partienca sar kotar o Egiptasu në komuniteti, kotar ashkelin në komuniteti, kotar roman në komuniteti, vaj e birajpka në organizacien sa kotar ashkelin në Egiptasu në taj roman në komuniteti, kaj ano akala siklo ipe, ani klasa jek taj ponjë mashke olinde tovëll jek hramipe, vash historia akale komunitetengi, kaj o foshne, o qavore, te korkoro gjangdargon vash o komunitetja, kolla ini dena jek pozitivuno mesazhi vash o komunitetja, vash je kuno gjivdipe, vash o diversiteti, koa gjedive në ullë. Gëndipe ka kava, anë e kutni butikeripe i birajpka në organizacijet za musaj të ollë, vash se bepi kaj o politiku në strukturë në nëllen kapacitetet sa ko e verte e cilën angli në sa e prosesja. O maj zorale kapaciteton anë birajpka në organizacijet haj o aktivun e gjene. Akate malapet e respektina sar individi e emra, malapet e respektina sar individi e lendrite e verrut në insan e kolleto një komuna të depena denamen të marrë zhutipe vashte pira kala procesja maj angle. Më gëndinava akava sar nevora ipe, qeveria e kurteski, të rinella matno, taj njama sa kana komunitete dikate adaptine ole ana omare politike vashte pe gëndina kaj o jekut në butike ripe e bira ipka në organizacije të but matno, kaj amen të ingjara ano maj lacho procesja kaj buti, taj gëndinava kaj musaj malapet e mange kotore ministria vashe dukipe kaj të ovën një kramipe vasha mare komunitetenge sar historia kola dokumentin la mende sar gjene kola da zhudipe taj siam kotor akale barvali pesko taj siam një maj lacho perspektiva. Lëndret një prej sfidave me të cilën pothuajse ballafaqohet sistemi edukativ arsimor dhe që ndoshta e zbe atë imazhin e diversitetit kulturor mes etnive të ndryshme, është edhe mungesa e mësimit të historisë së komuniteteve të tjera përveç atij shqiptar në literatura shkollore. Si e vlerëson sa është e rëndësishme që nxënësit në shkollë të mësojnë edhe për historinë, kulturën dhe traditën e komuniteteve të tjera përveç atij shqiptar? Në fakt, padyshim që është rëndësishme sepse kjo fillimisht i zbe paragjykimin ndaj këtyre tri komuniteteve, sepse si pasojë e kësaj ndoshta shpesh jemi mësuar me i pa nga të tjerët, pra që nuk i përkasin komuniteteve romashkali egjiptian, kjo nuk nënkupton vetëm për komunitetin mazhurancë, po edhe komuniteti turk, bosnjak, bile dhe serb, duke na emërtu me shkurtesa, tu mos i ditë kultura, traditat, për cilën s'kemi pas hapsin kur me i promovu ato. Këtë drejtim, do shta fajnë e ka dhe televizioni publik i Kosovës, e thëmë kështu haptës, sepse jo mjaftushëm ka bo, nështë që me i promovu kulturën dhe identitetin e tri komuniteteve. Mënyrë që kjo me shërby si modeli mirë në kuptimin për gjitha nacionalitetin të Kosovë. Radio Televizioni i Kosovës ka fillu, nuk po thëmë që jo, po në fillim ka qenë vetëm për komunitetin rom. Dhe pastaj është dashur ndikimi politik, gjithçka po lidhet me procesin politik, që me u marrë redaksit edhe të komuniteteve tjera. Kjo është njëna prej sfidave që ndoshta nuk i ka jap hapësinë që edhe në përtekstet shkollore, ndoshta me shërbis si lloj presioni medial që shteti me gjetë mekanizma dhe forma që mi përfshi në libra shkollor. Përderisa unë kam pas fatin me shëtit në për profesionet të ndryshme, kam pas fatin me qenë edhe pjesë e zyrës së presidentit në kuadër të Këshillit Konsultativ për Komunitete, aty si kryesues për çështjet të arsimit, në diskutime të shumta që kemi pas mbi sfidat dhe problemet e arsimit në Kosovë, unë kam pas rastin me taku me rektoratin e Universitetit Prishtinës, ku i kemi propozuar pse jo mos tjetë pjesë edhe e sistemit edhe katedra e balkanistikës. Një diçka që ka rëndësi të veçantë, sepse munat katedër përfshihen të gjitha kulturat, identiteti i të gjitha komuniteteve shumicës Kosovë, për cilën
krijohet një farë departamenti social dhe shumë më i lehtë i qasshëm që me i zbe paragjykimet karshi gjitha komuniteteve në Kosovë, po në njëjtën kohë kjo vetëm shka e fuqizon dhe e mbron vërtet ato që thuhet që shteti i Kosovës është shtet multietnik. Po në këtë drejtim, fatkeqësisht shihet që nuk ka vullnet politik me shty gjanat, përpas që ka një vullnet me bo strategji të shumta se jemi shteti sugjenerist në krejt botën ta quaj kështu, që kemi strategji pa fund e implementim zero, bile shpesh ju gjuhet edhe patati janë nxehtë gjitha komunave, sepse ata janë detyruar duke u derivu kësaj strategjie me kriju planet veprimit, gjithçka bëhet në mënyrë jo formale, sa por faktori ndërkombëtar që ne po bëjmë strategji dhe planet veprimit për mi mbrojt interesat e komuniteteve e shumicës në Kosovë, që në brendësi të saj padyshim që ka të parapane dhe aktivitete kulturore, qasje në media, që nuk respektohet fare, dhe që në këtë drejtim konsideroj një mënyrë e tha Zavens ministrin më herët që ne nuk po presim ndoshta shpesh edhe mu viktimizu, po detyrohem mu viktimizu me kërku ato që na takon. Sepse ndoshta për shkak tri komunitetet nuk e kanë fuqinë e madhe politike të shtetit tyre am. Unë nuk e di që ka reagu në herë Egjipti, Irani apo India, për cilin ne si popull kemi përjardhen nga këto vise, për një çështje padresie që është bo për Kosovën. Ndërsa nuk e di guxohet me lujt me komunitetet tjera për cilin kanë ndikimin e tyre politike. Thëmë humor zi kështu, po kjo është realiteti për momentin. Edhe diçka për fund, sa i përket tekseve shkollore, unë e kisha ndërlidhe në një pjesë për cilin shteti e ka për obligim, qysh janë dhe mësimi fakultativ, sidomos ndaj komunitetit rom, po pse jo dhe për komunitetet tjera që duhet krijohet, po sa është respektu kjo e dim në realitetin ne që e përjetojmë çdo ditë, fatkeqësisht nuk është respektu, edhe bile kanë qenë shumë banale, me thonë mbështetja shtetit në drejtim ku një pedagog të komunitetit rom e pagun me 50 euro, për cilën nuk e di a ka reagu në herë zbashku në këtë drejtim për këtë komunitet, ndërsa reagon edhe për çështje shumë tjera që me shumë respektin që kam për gjithë pedagogët, për disa gjana të cilën kur t'ia thu një pjesëtarit komunitetit, për neve mbetet ende tabu. Të flasim për diversitetin kulturor, padyshim që na nevojitet shumë më shumë kohë që ta trajtojmë në detaje këtë tematikë që është mjaft e gjanë sa i përket konceptit, por me qenë se minutazha e emisionit tonë po vjet gati i fundi i saj, Rami, cili do të jetë mesazhi juaj për gjithë shikuesit e emisionit tonë? Unë do të thoya vazhdoni të jeni shembull pozitiv edhe model i këtij shembulli për Shqipërinë. Faleminderit. Lendret, cili do të jetë mesazhi juaj? Po e thëmë verzionin artistik, me qenë se po flasin për diversitetin kulturor. Nëse një ngjyrë i mungon ylberit, nuk e di çysh mundet më quajt ndryshe. Ne si pjesëtarë të komunitetit duhet të konsiderohemi pasuri për vendin, sepse tek e fundit nëse do të ishim lindur të gjithë njësoj, nuk do ta kishim ndoshta këtë harmoni. Kjo na ndikon që me kon ndoshta të ndryshëm, por duhet trajtohemi të barabartë. Kur jemi te barazimi, gjithmonë barazimi duhet të konsideruar i njëjtë e jo duhet të ngjaj pikpyetjes. Rajo të alëshonoro ministri sa vësitu me tiro mesazhi vasho agor sa e amare di kavni. Në sastë me gënava kaj amen sa Roma ashkalet egiptësës jam mahat në kotore e Kosovako të janë mbarë vëkera. Amara kultura e Kosova gjeni peja kaj amara komuniteta kënë laqë buti taj siton njek sasto kotor e Kosovako. Lidinava kaj amen mapetova sa koja ver avaziut në vashte manga amare kaj vashte respektingo, mapetova avaziut në vashte në shala amaro identiteti qip taj kultura, taj mapetova kotor të siklova për sa o gjivdipe. Lidinava kaj o sa faktiuno gjivdipe a kana ito procesi, taj në mapet e pena një ekver gjana diso bizo kërde kuno butike ripe, taj bizo monote gjangerova maj buta kavasito. Ove një saste, faleminderit që ishit sot pjesë e emisionit tonë. Shteknësit. Pak vale dikam ne alam vjano agor pandar je kemisja ko gjivdipe tu menca, gëndi naftaj pak javkaj uladilen qalar dhe amenca. Sarkaj diklen amen avdiviano rami emisja ko gjivdive tu menca, tretrinja mjek mahat një tema vash o identiteti sarkaj sito o barvalipe vaj o kulturako diversiteti ano amaro amelipe.
Sa amen tribute que era buti je kutne vasho promovipe akale mahatno elementesko kaj sito o i kultura taj o identiteti. Akava se sa viol mesaje kaj alia mendarini kataro musafiria no studio. Numai pak vale dikavne tumen achvena no ekranja televizia ko Syri Vision. Numai amen arakamen palim ania viruni emisia Gjivdipe tumenca. Gjipe dikipe.